Njëti rrugtim do doja të të gjoja nga Zotje Edmond Guri, korespondent, kolegu ju në Greqi, praktikisht më pas kam pyëtjen për Zotje në Bërja Banë. Më më gjësë të Guri. Më më gjësë nga të në dhe më shëgjej, ditë, dhe, dhe dhe prak ditë e veçanë për në Shqiptarë që fatkisisht e kemi migruar dhe me sa duket kemi akuma më të e për oreks për të migruar. Emigrimi ka të formatë në ndryshme neve u shpërngullëm dhunëshëm nga në vitë në nëndjetë, unë nga me generatës vitë nëndjetë, të emigruar, edhe përsa të kohë, vitëve nëndjetë, isha në periudun nëndjetë, nëthë të tre. Ju një valës së parë, do më thënë kap një tri djetë për pak. Ba, i, isha kohë në gjimnazit, edhe atë periudat si, <hë> të rimësimi ishte mësimi thëmshin, gjithësit si, por kishëm ato tentativa të shkollim në vinim, në duke shudin, sepse dikur vinë nga Grekia,

Italia në këtë aspekt lidhur me mikpritjen popullisht e shumë i dashur, ishte shumë hapi krahut, na hapi zemrën, na mirë po shteti dhe ajo pjesa tjetër e politikës, jo që na priti mirë, por akoma edhe sot që flasim, kemi shumë probleme. Po gjithsesi, ishte migrin, ishte ishim emigrantë, ishte ajo pjesa Po, nëse në Itali nuk ka më që kriminali dhe drogmeni ishte shqiptar, në Greqi vazhdon të jetë kjo uh, tendencë demode hmm. Në Itali kanë përshtypi një kanë drushuar perceptimi italian Pakistan, vendaj, shqyptar, dhe ndaj shqiptarëve, apo jo? Me dhëta, zoti profesor Kosta, nëse më leonet ju thërrasë këshu, që është jashtë se qëfar ka ndodhër e kemi të qartë, i kemi parë të gjitha etapat e eksodit, herë masiv, herë të zbutur, kuptohet në përmasa biblike nga Shqipëria.